Para prak që ishte i Irani që ndodhi në muajin prill, kur për shembull ajo ishte edhe, nuk di edhe si ta përshkruaj, ajo që pam atë natë ishte që u pan kur u lansuan raketat nga Irani dhe pastaj u llogarit për sa kohë do të arrin deri në hapësirën ajrore të Izraelit dhe rrugës cilat do të arrihet që të goditen, pra që të shkatrohen në ajër për të mos arritur tek çaqet ku janë parashikuar. Pra ka qenë kjo një periudhë diku 4 orë, mbrëm nuk ka pasur një njoftim të tillë të sakt për kohën, por vetëm është lansuar një njoftim gjithandej, natyrisht përmes telefonave të menjëshur, janë aplikacione specifike të cilat shfrytëzohen atje nga banorët e Izraelit. Gjithsesi aplikacioni për hapur sa po, njoftohen gjithë për një herë, lëshohen po, e kam edhe unë, sepse jam kthyer që 2 javë dhe kam edhe unë, është aplikacion që është obligues ai aplikacion ta ketë. Jo, obligues, okay. Jo, po sugjerohet dhe këtë kjo na është sugjeruar vazhdimisht kur po ka tensionime të tilla ose paralajmërime që mund të ketë sulme, mund të ketë raketa qoftë nga jugu, pra nga Gaza apo nga veriu nga Hezbollahu në Liban, dhe me njëherë edhe në bazë të hartës dhe në cilin region e ke lokacionin, edhe atëherë lansohet. Për shembull, mua nuk ka ndodhur asnjëherë të më lansohet sepse sa kam qenë atje, në zonën ku kam qenë nuk është lansuar asnjë raketë në atë drejtim. Unë kam qenë këtëherë, kam qenë në afërsi të Jerusalemit, pra në Izraelin qendror, por mbrëm ka qenë pikrisht kjo zonë që po ashtu ka qenë në alarm. Po, në alarm. Po, a nuk mjaftoi paralajmërimi presidentit Biden, nuk ka 3 ditë që tha që mund të përshkallëzohet konflikti dhe a nuk ishte mjaftueshëm ajo që të ngrihet alarmi? Tani mi mos ta përshkruaj kështu në këndvështrimin ton për situatën atje është pak e komplikuar, sepse atje vetë situata është që je në një formë vetë më i vëmendshëm, në heshtje je vetë në si në alarm dhe kjo tash pëmbushet gati një vit, pëmbushet më 8 tetor mbushet një vit kur ka filluar edhe përgjigje Izraeli nga sulmi i 7 tetorit, dhe si atmosferë tashmë është në përgjithësi e tillë. Kështu që vazhdimisht njerëzit janë të vëmendshëm, janë në alarm dhe strehimoret më të afërta janë gjithmonë të hapura, dyert janë të hapura dhe gjithmonë sugjerohet që një çantë e vogël të jetë me disa nga gjërat për situata emergjente. Deri më tani nuk ka pasur të tilla, por mbrëm është menduar që do të jetë e tillë për shkak se raketat e lansuara nga Irani nuk e pam në lajme, pra do të arrin për 4 orë, por vetë u pa që do të ketë një sulm, u morë vesh që do të ketë një sulm nga Irani dhe vetëm kur filluan të arrin ato në qiellin e Jerusalemit, janë lëshuar sirenat, e dim, pra kemi mësuar që e kanë sistemin e kupolës së hekurt, pra Iron Dome, e cila i arrin raketat në qiell dhe i shkatron, por janë pastaj ato mbetje të raketave të cilat mund të binë në pjesë të banuara dhe të cilat po ashtu mund të jenë të rrezikshme. Mirë, atë nësha nuk e...